Fishat e diabetit do të përfitohen falas edhe për grup moshën mbi 65 vjeç duke filluar nga muaji shkurt. Mijëra pensionistë do të përfitojnë nga kjo masë. Janë mbi 50.000 të moshuar që do të përfitojnë nga kjo politikë. Jemi besimplot që muaji shkurt pra do të kemi fillimin e rimbursimit fishave diabetit. Duke bërë bilancin e vitit që lan pas dhe listuar prioritetet e 2023-shit, Manastirliu foli edhe për largimin masiv të mjekëve, duke e quajtur këtë një fenomen që ndodh edhe në Europë. Lëvizja e lirë e mjekëve është një fenomen i cili sigurisht nuk është një fenomen i izoluar vetëm për Shqipërinë, është një fenomen i cili ka prekur vendet e rajonit në masë, ka prekur vendet europiane, më së shumti, ku lëvizja e lirë ka sjellë dhe padyshime dhe vakanca në sistemet shëndetësore. Lidhur me denoncimet për ndërprerjen e operacioneve në kardiologjinë e QSUT, si pasojë mungesës së disa materialeve mjekësore, Manastirliu tha se ky shërbim ka vijuar për rastet e urgjencës. Shërbimi për pacientët të situatat urgjente nuk ka munguar në asnjë moment në qendrën spitalore universitare në shërbimin e kardiokirurgjisë. Sot që flasim, shërbimi i kardiokirurgjisë ka pajis materialet mjekësore që duhet për të vijuar në normalitet, për të mos munguar një herë punë shërbimi për të gjithë rastet e urgjencës dhe sigurisht dhe për të vijuar me programet e tyre sipas protokolleve, sipas procedurave dhe patjetër edhe listave transparente të shërbimit që ka në raport me listat e pritjes për ndërhyrjet operatore. Në objektivat e Ministrisë së Shëndetësisë për vitin 2023 janë infrastruktura shëndetësore, investimet në teknologji dhe mbështetja për rritjen e pagave për mjekët dhe infermierët.